të dashur, përshëndetje të gjithëve nga ekrani Top Channel. Ka nisur transmetimi e emisionit në shtëpinë tonë. Uroj të nisë një ditë e bukur edhe për ju, siç ka nisur për mua dhe Florin. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur të gjithë në Top Channel. Në fakt, kjo ishte ndoshta java e fundit, ajo që lan pas ishte java e fundit pak me diell. Këtë javë kemi pasur shire në gjithë rajonin. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë diell në shtëpinë tonë, kështu që vazhdoni të qëndroni me ne nga ona në të premte me emisionin ndoshta më interesant gjithpërfshirës. Më kështu më solar, se thonë ditë fjala. Po. Kështu që dielli nuk mungon, pra në këtë transmetim nga hëna në të premte, është më tepër sot që jemi në një ditë ku do të kalojmë shumë kohë brenda kuzhinës me mikesha shumë të veçanta që do ta tregojnë nga eksperjenca e tyre e jetës, por në të njëjtën kohë juve do t'ju japin sugjerime shumë të mira. Sot në fakt do të kemi dy super zonja, njëra vjen nga Erseka dhe tjetra nga Tirana. Baria dhe Vjollca do të jenë sot të dyja që do të gatuajnë përballë njëra tjetrës, edhe pse në fakt janë shoqe, sot do të jenë rivale. Njëra me gatime tradicionale të zonës së saj dhe tjetra nga Tirana. Do të jetë interesante shumë përballja së së. Sepse bëhet fjalë për mikesha dhe të vendosësh mikeshat përballë një sfide, është një gjë shumë e bukur, ne të paktën ndjejmë emocionet e gjithë atyre që janë brenda kësaj sfide, por besoj përjetohen edhe nga ju. Kush do të fitojë sot, Vjollca apo Baria? Një pikë pyetje që ngrieta dhe do ta marr përgjigjen. Duhet kohë për ta marrë përgjigjen. Loja bëhet akoma edhe më e vështirë kur ka një stimul të fortë në mes, sidomos sot kur ka një super dhuratë e cila mundsohet nga BCTV dhe jaku do ta nxjerrë nga kutia jone thesareve. Ashtu, i ruan Flori me shumë kujdes dhuratat tuaja. Është kjo double pen një mrekulli më vete. Është një super dhuratë që do t'ja bëj zonjave shumë herë më të thjeshtë gatimin në shtëpi, duke qenë se është një tigan i cili rrotullohet nga të dy krahët dhe është special. Është i dyfisht dhe mund të përdoret jo vetëm në versionin e tiganit, por në të njëjtën kohë edhe për të pjekur, për të zier, për të bërë gjithçka sepse bëhet hermetike dhe ju në një kohë të shpejtë zgjidhni atë problemin kryesor të bëni gatime të shishme dhe të shpejta. Por ndërkohë për gjithë ju që jeni nga shtëpia dhe nuk keni se çfarë të bëni përveç se të na shihni, mund të merrni pjesë edhe në lojën tonë telefonike, si zakonisht me mesazhe në numrat që shfaqen herë pas here në ekranin ton, kur pyetja sot do të jetë jo e thjeshtë, por më saktë do të jetë një lojë fjalësh, një lojë fjalësh e cila mund të zgjidhet shumë shpejt. Por edhe mund t'i bëj konfuz. Megjithatë, me pak vëmendje, me pak zgjuarsi se tani keni filluar të mësoheni me pyetjet e lojrat tona, mund ta ktheni përgjigjen e saktë. Pyetja është kjo. Si quhet fobia nga fobia? Nëse fobia nga lartësia quhet psilofobi, nga të huajt quhet ksenofobi, nga vendet e mbyllura quhet klaustrofobi, si mund të quhet fobia nga fobia, frika nga frika. Atë nuk e di, me dini ju, do ta dërgoni me mesazh tashmë në numrat që shfaqen herë pas here në ekranin tuaj. Ke ndonjë dhuratë tjetër në thesarin tuaj? Kam një super dhuratë. Prandaj, sepse kjo pyetja nuk vjen rastësisht tek ju, vjen për të fituar në fund këtë çantë të mbushur plot me gjëra shumë të mira, e kemi thënë janë produkte të cilat në përditshmëri dhe në jetesën tonë na bëjnë shumë punë. Vazhdo parfumet. Ka fëmijë. Sa bukur me frozen, me gjëra. Ka parfume, krëra, dhurata, çfarë nuk ka. Megjithatë, le t'i lëm surprizë për atë që do ta fitoj. Besoj se ka dhurata aq të mira sa për t'u ngacmuar, sidomos ato që kanë vajza dhe duan të kenë një dhuratë të tillë, kështu që filloni që tani dërgoni mesazhet tuaja, bëni një pjesë e lojës sonë. Për sot keni mundësinë vetëm të luani me mesazhe, kështu që shfrytëzoni në maksimumin e mundshëm për të qenë ju fituesit e kësaj çante të mbushme produkte të mira. Zonjat tona janë gati, neve gjithashtu do të luajmë sot për një double pen në sfidën e ambisave. Unë them mos i lëm të presin më gjatë. Shkoj më njëherë sepse ato janë për kaq të bukura, me shumë buzëqeshje, por besoj do jenë dhe duar arta, kështu që unë dhe Flori zhvendosim më njëherë tek zonja Baria dhe zonja Vjollca, që do t'i shikoni, janë bërë shumë të bukura, përveç të faktit do t'na gatuajnë gjëra shumë të mira. Mirë se ju gjetë. Sa kënaqësi si Vjollca, mirë se erdhe. Gjetëm, kënaqësi edhe për ne. Jeni bërë shumë të bukura. Mora, më falni se mora pak me këto dhuratat e vitit 3, vitin e duar plot dy arra një biskot. Mirë se erdhe, Kënaqësi shumë që t'ju kemi në studio të dyjave. Ishit vendosur ndonjëherë përballë ndonjë sfide me njëra tjetrën apo është hera e parë sot? Jo, me sfidë. Jo, era e parë. Me sfidio sepse do të gatuar në recetat e gjëra tjetër. Ka shumë të Baria vetëm ka kënduar, ka marrë pjesë për videoklipe se sa ka gatuar. Të kam parë në një klip Barie, ke qenë yll në një makinë kabriolet që këndoje me atë këngë.
këngëtarin. Faleminderit për komplimentin. Shumë mirë, bëhet qejf. Ndërsa Violta me profesion është zysh angleze, sigurisht që tani keni dalin pension apo? Kam 2 vjet, po, kam 2 vjet. Edhe bashkëpin gjithmonë kafe që jemi dhe afër. Ah, sa mirë, dhe keni gjetur njëra tjetrën. Jemi shumë shoqë. Diskutoni ato hallet e familjes. Çfarë do gatuani çdo ditë për drekë? Është e përditshme, rituali i përditshëm. Një ritual i përditshëm, por edhe i bukur, sidomos në moshën tuaj, sepse keni kohë të kaloni me njëra tjetrën apo jo? Dhe kur gatimi mbetet kryefjala, çdo gjë bëhet më e bukur apo jo? Sepse këto janë tashmë jo mbesa, jo nipi, jo çfarë do gatuajmë për drekë, i bëri detyrat si bëri detyrat. Kështu është pak. Bëjmë gjellën, bëjmë byrekun, pastaj ikim dalim pim kafe. Ai, po ti fundot një herë, nuk është se dini një herë të pini kafin që të zgjoni, siç e kemi në brezëri. Ne dalim në mëngjes herët kur është vap, se vapa pastaj se le të dalim, se bëjmë. Se në brezëri kemi papir kafe, s'bëjmë dot asgjë. Ju jeni ndryshe. Do e pinë edhe këto, po thjesht e pinë në 5 të mëngjesit. Megjithatë, sot do të kemi përballje të dy qyteteve, Ersekën me Tiranën. Maria është nga Erseka, Violta është nga Tirana, edhe pse jetojnë të dyja pothuajse në kryeqytet. Kështu që le të shohim sot se çfarë do të gatuojmë si receta. Çfarë do të ke sjell ti Bari nga Erseka? Unë nga Erseka neve bëjmë pispilin, po unë do bëj byrekun me qumësht që e bën Tirana. Ah, e kuptova. Pra do bësh recetën e shoqes. Recetën e shoqes. Dhe shoqja do bëj recetën e Ersekës. Edhe çfarë do bësh Vjollcar? Unë do bëj pispili ose pacarok se janë sinonimi. Disa krajina i thon kështu pispili me miell misri, spinaq, qumësht, kozë, gjarë. Ja ke marr dorën, ta ka treguar si bëhet apo? Po, po. Pra, jeni praktikuar edhe në shtëpi. Po, shpresoj të dalim. Po, me çfarë do të na ambëlsoni se ne duam të ambëlsira, patjetër. Krip dhe sheqer gjithmonë. Patjetër. Me asude. Oh, u vdes për asude. Me çfarë do bëj? Do bësh para brenda apo jo? Me ara ose me bajame? Me ara me bajame. E gjithë në ombër si ne, sa po ti vjen të bësh. U dha edhe ne kam shumë çera. Po ne bëjmë për hall apo nuk është, ha? Për festa, fetare, për rituale, ambëlsira ato tash. Kështu që Flori, e rëndësishme është përveç sfidës ne do të hamë gjëra të mira sot. Unë jam gati, do ta bëjmë koka pil kush gatuan e para. Ja të gjejmë 200 lekë. Zgjidh Barie. Lek apo shqip? Lek zgjidh, ha. Lek shqipën e ka Vjollca. Lek gatuan e para me Stelën, kështu që ne të urojmë sukses. Jemi gati. Jo sa të presim pas pak me Flori. Ne pa krahun këtu dhe ndiqni sa pamje të bukur. Atëherë fillojmë në fillim. Po, para se të nisim të gatuajmë, do t'i hedhim një sy Ersekës së bukur apo jo? Të mësoj pak më tepër. Që do t'japim pak emocion të bukur edhe të jesh gati pastaj për të gatuar një recetë nga Tirana. Ndjekim klipin dhe rikthehemi. Erseka është një qytet në rrethin e Kolonjës me rreth 7750 banor. Qyteti ndodhet në juglindje të Shqipërisë dhe është i vendosur mbi plajen e Kolonjës e përballë malit të Gramozit, 208 km larg Tiranës. Erseka është krijuar rreth vitit 1768. Fillimisht qyteti ka pasur rreth 100 shtëpi, banor të ardhur nga fshatrat përreth dhe të vendosur buz rrugës që lidhte Korçën me Leskovikun. Erseka është një qytet me tradita të mëdha kulturore. Ndër vite ka pasur shumë qytetar kolonjar, të cilët kanë kontribuar suksesshëm në fusha të ndryshme të artit dhe kulturës. Ndër më të njohurit kanë qenë Petro Nini Luarasi, Papa Kristo Negovani, Sevasti Shiriazi, Parashevi Shiriazi, Agim Shiriaqi, Dhori Shiriazi, Jani Vreto, Faiko Nisa e shumë të tjerë. Po të udhëtosh me këmbë 20 minuta në lindjet e Ersekës, fshati Rehovës është një fshat karakteristik në Kolonjë me shtëpi të ndërtuara me gurë. Fshati ofron një pamje të mirë piktoreske në rrugën për të ngjitur në malin e Gramozit. Ndërsa në veri perëndim të Ersekës, ndodhet fshati i Vodicës i cili është i njohur për kishën ortodokse të Shënkollit dhe kambanjone në Shënmërisë. Në jug perëndim të Ersekës, ndodhet pejsazhi befasues i zonës së pyllit të Gërmenjit. Nëse udhëton 30 minuta në jug të Ersekës, është një pyll në ruajtje që përbëhet kryesisht nga pisha e egër, bredhi dhe lisi. Megjithse nuk ka shtigje ekzistuese formale, zona ofron shumë mundësi për udhëtime me këmbë ose kampingje, me një rrugë të përshtatshme që të çon në fshatin e Gërmenjit dhe një rrugë tjetër të vjetër që përdori dikur si rrugë e karvanëve midis Janinës dhe Korçës. Askush në Ersek nuk e fsheh se gati gjithë qyteti jeton
apo më sakt mbi jeton duke mbledhur pim mjekësore në malin e gramozit. Kulinaria shqiptare spikat në secilën prej krahinave të saj. Recetat të ëmbla e të kripura, autentike shqiptare të trashëguara brez pas brezit deri në ditët e sotme, kanë bërë që blogerë të ndryshëm, të apasionuar ndaj artit të gatimit, të nxjerrin nga kjo zonë rreth 90 gatime tradicionale. Për të gjithë ju që nuk ishte qenë asnjëherë në Ersek, nëpërmjet këtij materiali njohët pak më tepër këtë vend interesant dhe disa nga traditat e tij. Ndërkohë un jam rikthyer me Barien, e cila është gati tashmë për të na gatuar një recetë tipike tiranase, por besoj se është një recetë që duket ndoshta lehtë në pamje të parë, po kur e shijojmë ne byrekun me qumësht, kuptojmë nëse është një byrek që të shkrihet në gojë i mirë. E gatuan shpesh në familjen tënde? E bëj shpesh, edhe i lehtë është apo jo? I lehtë është, do kohë më pak. Po, pra, është praktik. E shijshëm është se ato vezët gjatë e bëjnë të mirë. Filloj me një herë Baria për të mos humbur kohë. Nisim me vezët, besoj? Marrim vezët. Tyem vezët një herë. Sa kokra vezë do të jedhim? 6 kokra. 6 kokra vezë, që të bëhet ashtu i verdh apo jo? I verdh. Se po, lëri aty se pastaj mund t'i hedhim tek mbeturinat. 6 kokra vezë për të bërë një byrek me qumësh. Varet si mbas sasisë. Un kur e bëj në shtëpi e bëj me një pak ose gjysmë pete. Se kur ka pak e bëj me të madh, se jam gjashtë vete. Jeni familje e madhe Baria apo jo? Po. Tani që je në pension, i dedikon më te për ko gatimit, jo se kur keshën në punë, se ke bërë këtë gjë, po... Jam me lirë e kam berë, atyre po me nëzitim me... Shko në punë, vrape, kërat. Kurse tani ke ko edhe të pish kafene, edhe të takosh shoqët... Edhe të gatuaj me nge. Edhe të gatuash me nge, dhe madhi jo të gatuash një pjatë, por disa se besoj, nuk është se mjaftosh, po themi vetëm një byrek, apo jo? Jo, bëjmë një supë, bëjmë salatën, bëjmë to janë të përditshme. Po, gjërat e mira. Zakonisht, gatuan gatime tradicionale nga vëndë yt, apo të pëlqenë kështë të provoshe dhe nga Tirana dhe nga qytetet? Më pëlqenë, dhe nga qytetet tjera. Pse, jo, më si kurse, hidhi me masën e dur. Mjafton për këtë tafë që do të kemi ne, apo jo? Mjafton. Okej, në regull. Mjafton. Kështu që të duhet rasti e vezëve? Dua edhe një çikë gjalpin që të tretet. Pa tjetër, ja. Unë po kaluja krau tjetër, ndërkohë që të të ndimoj pak. Të duhet krip. Pa tjetër, ja ku e kemi këtu kripën. Ose, nëse të duhet kështu, e kemo të letë? Nëske që. Okej. Kështu që ndezim sobën, ndërkohë. Ta ndimoj pak zonjën Barie. Ja. Sa gjallë të duhet? Nga masa që kemi këtu? Po, hidhe gjysme njësë. Ta hedhim të shojë me syrë. Do të hedhim dhe vaj ulliri. Pra i bashkon të dyja, vaj në ullirit. Në basi tretet gjallë. Me gjallëpim. E lëshon që i kërën më mirë gjallëpi kur tretet. Dhe në fakt, byreku me qumësht ka lezet kur vjen e rajt gjallë. Me thënë të drejtën, kështu shë. Gjallë, kështu. Në këtë rast, do shkrim gjallëpim, pasaj vaj në ullirit në një moment të dytë, apo ja? Po, në basi shkrim gjallëpim, pasaj edhin vaj në ullirit. Oke. Zakonisht, në familjen tënde, Zoja Maria, qëfar preferojnë? Cili është gatimi jytë mëjë sukseshëm që... Kam dy fëmijët e gocës. Aha. Dhe të djalit kur më vinë, ata duan thjerëzat, shumë i përqenë shumë thjerëzat. Thjerëzat, vërtet, është sa mirë që i kemë mësuar me thjerëzat, se kanë edhe shumë vlera. Pushim dhe ishë ndetëshëm, ka e kur thjerëzat shumë. Ke një për apo mbesa? Kam një për i mbes, që rinë për ditë, pasaj të djalit vinë me... Kam dy quna dhe i ndocë. Dhe më thënë t'je një gjyshe përkushtuar që kujdesesh gjatë gjithë kohës, apo jo? Është një kanajsi më vete, po më besoj edhe të lodhin, më trego pak. Të lodhin, të kërkojnë një gjyra gjithë kohës në natu atë... Të knaqin shumë, të lodhin, po ajo lodhja nuk duket se të knaqin shumë, shpërblehet. Se një përrit vërtet edhe mbesa të knaqin, por gjatë gjithë kohës, do mos nga duart e gjysheve, duan gjatë gjithë kohës, tu gatuan gjyra të mira, po. E merë do, të ndimoj. Ja, të ndimoj unë. Ja, ku e kemi dhe qumshin. Të duhet për masa, do t'i hedhim apo i hedhim e sy? Një gotë të fasilë në parë. Okej, ja. Ndërko, unë po mundohem të shkri gjalpin, pasa do t'i hedhim dhe vajnë e ullirit. Dita jo të si është zakonisht, kështu se që na i shpjegove pak më parë? Zakonisht bëjmë
Kur është vap, dalim shpet herët në mëngjes. Sepse ti zgjohesh herët çdo ditë? Zgjohem, gjumin e kam, se kam problem, domethënë. Zgjohem shpet, ikim me shoqet. Ecim, bëjmë rrugën e liçenit, mbi le. Vërtet. Pastaj çdo ditë bën këtë gjë? Çdo ditë e bëj. Bravo të qoftë. Çdo ditë e bëj. Kjo të ndikon një për shëndetin, por besoj ku thesh në shtëpi pastaj edhe me më tepër energji. Pastaj lirë, bëj gjellën, bëj. Pastaj do vini për i dhëmbesat apo jo? Kënaqen ata. Kështu që edhe në qafë të pushtojnë. Po, dhe fillojnë kërkesat të keqë nëna pastaj apo jo? Si kanë emrat fëmijët, një për i dhëmbesat? Po kam të vajzës të? Të vajzës që i kam për ditë në shpi. Aha, që janë kush? Erf dhe quajnë djalin. Si e quajnë? Erf. Erf, ua që farë emri veçantë. I veçantë. Shumë i veçantë. Edhe Kelime me quajnë gocën. Shiko, shiko që farë zbuluam, dy emra super të veçantë. Dhe Rali, kusha ka vendosur emrat fëmive? Prindrit e vetë. Bravo, u qoftë. Ka vendosur emrat të veçantë, i përshëndesim të dy fort, kur ta shojnë nënën këtu në televizor. I kemi marrë kohë nënës, nuk e ka kaluar me ju, por janë të këtu. Kam dhe bjene e vogël, timin e kam në Amerikë. E ke në Amerikë? Kam shumë malle dhe... Vërtet, për sa vite që ke larë? Ka 6 vjetë që ka ikur. 6 vite që ka ikur. Në Amerikën e Lartë, në fatkesisht. Në Kalifornia. Në Kalifornia. Kjo shko në Kalifornia, kjo për plashtë në Kalifornia, është bukur atje. Kam shkuar, kam shkuar. Kështu që... A i ka dy goca shumë të bukure, të gjitha meren me sport, të dyja meren me sport edhe një djale. I ka të rritur atë? Të rritur. Goca është në klasë të tete e madhja, ka fituar qmim të dytë në Amerikë në volejbol. Vërtet. Ka marrë medalje argjendi. Po ti pas ke një shtëpi të mbushur plot me vajza dhe djem, a? Kam dhe dy të tjerë të djalit madh, ata janë të rritur. Nifin e kam 20 vjeç. 20 vjeç? Se... Më thuaj... U martuaj vogël djali, edhe unë 20 vjeç lindi. Lindi, ka i shpeto. Po mjetë të merë ndë njerë, më të rego pak nipin në telefon, se këto ku shkoj 20 vjeç, bëhem pak shushojnë që i në tyre. Më merë, shumë, më merë. Po për kafe të thotë, më ndonë, najte dalin pim një kafe bak. Ka dhe një lokal një pi aty dhe më pim kafe. Sa mirë. E pas ke zemën të mbushur plot. Plot. Apo jo. Edhe gota e ka në qasë të tetë, djali madhë, kam të rritur këta. Kështu që ke shion edhe një për i dhëmbesat e rritur, për edhe të veçlit edhe dashuria. Je një gjyshe me fatë në këtë rast. Jam shumë e lumtur. Pra ndaj unë kuptoj pse gjatë gjithë kohës... Se kam 7 një vaj në besa. 7 një vaj në besa, që farë mregullit, dhe i bje fëmi kishe një vajs edhe 2 djem. Pra ndaj, unë ledzoj gjatë gjithë kozën, por tretin të në qurë të kam takuar një busjeshje dhe këtë ta e plumëturia, apo jo e një për me dëmbesave. 20 vjetë jam bërë vjerë. 20 vjetë? 20 vjetë. Shumere, po si ndjeshë, ma të rego pak si... E po tani, e kishe nusën si shoqe. Sa mirë. Lume e nusë, do me thënë që ka patur një vjerë, ka që të ëmbër të qeshur. Që dyja nusët i kam si drita. Tani e thua kështu se e nga televizor, apo? Kemi ndënjur pak bashkë, për gjithësësi e për gjithës me është... U mërzita ku shkua në shpinë të tërë, dojë? Shumë, në kjarë me lotë, shumë. Se dojë që të rinit me ty, apo jo? E jo, e ndjenje shumë, shoqjet në punë më thoshin, më qabëm shumë se është më mirë që undani, jo, thoshin më pasi i ku djali, me nusën të një. Po, një po të një kure me ndonë pas ka shkosh, a ka shumë bukur? Ka një shumë bukur, sepse ata janë të rinë dhe është gjuna të rinë bashkë. Jo, jo vetëm gjuna, po edhe ti kera të ratë likun të në. Po jo, ereja gjithmonë është në kundërshtime të vjetërën. Sa do bashkë kohore, sa do të kohës që t'jemi neve nënat, vjerat, është në kundërshtime të renë. Sa më përqenë kjo që theta njësë, është një mesaj shumë e bukur, që ti kupton diferencën e kohës. Sepse dhe unë me vjerën e kam dashur, e kam pas të shoqë, e kam pas dhe qapëkën e vjerën të mirë, shuma, jo i do në të nuse të bukra. Dhe pas ka pasur një të tjilë. Dë nuse i si neve dhe kure kapim në pekra, ajo besh me krak, na që shumë. Lumë të rohaj. Se s'kishtë e goca. Një pas të pasur një shumë bullë të mirë, përnda edhe t'je për një vjerë mirë, apo ja. A që më t'je për që të ka rënd të bësh një mosh fare të rrët. Po themi, të jesh vjerë. E kisha nga Frespa vjerën, ishte nga këte nga Jugoslavia. Do t'u ashtë ka pasur kultur tjetër, pranda e ka qënë ka që mirë. Edhe ti je rritur, po themi, me atë frimë. Edhe kur ka ardhën u se ka ardhën me një beretë të bukur që jo zonjat shqiptare kanë pasur atë. Si një fisnike e vërtet. Si shpirti. Baria, unë shoj që ti kushton shumë mundi edhe pamjes tënde. Flori pak më parë thaj që ty të pëlqen edhe arti, pra mundohesh... Më pëlqen shumë. O, sa një që e bëm. Se besoj ta pasuron shpirtin.
Na do shpirë të muzikën. Ndjehesh e lumtur. Ndjehem e lumtur. Edhe kështu që vendos aksesor të bukur, pra e shijon jetën apo jo? E shijoj. Sa mirë që bën. Ja. Të kuqin nga bluzët nuk e heq asnjëherë. Edhe kur mos a heqësh për asnjë arsye në botë, sepse është një gjë shumë e bukur, sidomos në moshën tënde. Ma shiko pak gjalpin se duke bërë këto muhabetet ne. U bë gjalpi, u bë. Vajin do ta hedhim më vonë apo do ta hedhim tani? Këtu. Hedhim aty edhe vajin. Okej, ja. Sa vaj duhet të hedhim, më thuaj ti. Hedhni pak, hedhni. Që të na bëhet i mirë. Jo, jo, do ta bëjmë special, do ta ham, do ta shijojmë edhe nuk duam që më thuaj ti kur të ndaloj, a? Po vajmë se a hedhim apo duhet? E zbut vaj, e zbut. Gjarpi e pëtën e mirë dhe shin, ky vaj e zbut, vaj ullirit është i mirë. Limi, vaj ullirit është i mirë në çdo drejtim, në çdo gatim. Po, në çdo gatim. Përveç të tjerë. Bon njerë, pasaj këtu e kemi. Po pëlqen ti kesh, ta fiksohu për mente, do duhet të... E fike, a? Fike. Zakonisht, për qenë t'i gatuash me i ndyrë, se për shumë unë e di... Jo shumë, jo. A? Jo shumë? Neve nga e se ka bëjmë, për shumë, bjurek me peta të olla, ose bjurek me kulat, qka lakron me kulat, qka i temine. Pa? Dhe unë u edhë pak i ndyrë. Dhe kër u qonë një në punë shoqeve, ato knaqin shumë se si hedhë shumë vajt i thërë. Sa mirë? Se nuk të bënë mirë vajt. Jo, që s'të bënë mirë, jo, jo. Gjellën bjurek ku e do gjithmonë të mirë, ti edhë gjellës mirë. Po është gjella e mirë, shumë e mirë. Se zakonisht brezi juaj, për shëmbu, e keni me merak, ti keni kalorike, se kështu ka qënë koha, me shumë e ndyrë, po ti e ke reguluar rrugës. Sidomos tani që duhet gatuash dhe shëndetshëm për një pritëmbesat, apo jo? Po. Nuk mund të abuzosh, do mendosh edhe për to. Ua bëj si e duan ata. Kështu që? Çfarë do ti sot, çfarë do ti? Njeri do patatën e skuqur, njeri do thjerëzën. Do të thënë nuk është e bën një për të gjithë. Jo, ua plotsoj shefin fëmijëve pastaj për neve. Qenke e papar. Bravo të qof. Po ndërkohë, ke nostalgji për vitet e punës, Maria? Shumë, kam shumë. Ke kaluar bukur, besoj. Kam shumë, kam kaluar bukur edhe me shoqjet. Mision të jesh mami është një mision i bukur, po edhe i vështirë dhe me shumë përgjegjësi, apo jo? I vështirë dhe me përgjegjësi, po kam punuar me dashuri. Kështu që kujton kohë të bukura dhe ke shoqe akoma që i ruan marrëdhënien që nga puna? Shumë, dalim bashkë. Sa mirë. Pim kafe. Shumë mirë. Më ftojnë gjithmonë sa herë bëjnë ditëlindje ose dalin në pension dhe unë kur kam dalin në pension e kam bërë festën shumë të bukur. Takoheni, shumë mirë. Gjalpin ku do ta hedhim tani? Do hedhim pak në fund njëherë. Pak fare, ja që mos të digjem, ja unë do ta ndihmoj pak me Maria. Pak. Ja, më thuaj bukur. Edhe pak. Tani këtu, ë? Edhe pak. Po. Mjafton për momentin? Po. Okej. Gjithmonë duhet lyer tava kur bëjmë byrek. Me pak vaj. Po me vjosë, më bëjke për shoqe. Po jeni njërë. Jemi afër me shpi, të ambasada amerikane, jam unë edhe kjo aty është. Jeni pra kom shiet të mira. Jemi kom shiet të mira. Përkom një farkosit e kënjëra tjetra. Si që moti, si më parë. Se ka i kërë, sepse duke parë profesionet, e kuptova që nuk është se keni lidhje nga puna. Me vjosë me shpuqur gjaku se është shumë e mirë. Më mësojnë që i ka anglisht i themun, më mësojnë nga njerë që fjallë. Ka mësuar, në pak të ka mësuar? Më thua ndo një fjallë anglisht, a i cila fjallë ke mësuar? Po pak, pak, avar ju, haj, baj. Sa mirë se duhet të dish mirë kur shkon Kalifornia, ti ta kërkon edhe puna. Kur shkon me Kalifornia, më thua, dje, kishë mësuar anglishtet? Pak. Ha? Pak. Po mirë, më mirë e vesh. Një që bë një dyra, ata të përshëndesin amerikanët. Që latë pasaj ata flisin më shumë dhe unë i thoshe, no speak English. Ja, ata përshoni. Po të qënë ke mirë fare. Bravo të qoftë, ja, në gjdo mosh mund të mësoj njerë jo. Sidomos kur shkon djali në Amerikë. Êshtë një arsye shumë e fort, apo ja? Kam ato mbesat që knaqem atje atë djalin që më kanë djali, o zotë, sa të bukur dhe të mira i kam gocat. Je me fatë në të drejtim, me gjitha të, besoj në rrasë në djali edhe pse ti e shoqe e ke pak me merak, e mërzitur, se nuk e ke gjatë gjithë kosë afer. E, se kam gjatë gjithë kosë. Por besoj e lumë tërsa, da bëj një jetë më të mirë atë. E kam të voglin e te, jetë më të mirë, po po, për fëmijit e për vetën e tyre, janë bukori i shpirtë. Ko shkova atje në Kalifornia, sa atje ka edhe këshu nga këto ujet e Hollywoodit, vipat, bendo Ta të ujet? Të ujet. Të emrat? Ishin të shkotur emrat e aktorve në bulevard, ku shkelje me këmë të knajse. I shkelje me këmë ti do me thëmë. Zotë sa bukur ishte, sa bukur. U knajse. Po rrugës nuk rastisë ndonjë. Nga këto ujet e Hollywoodit. Pale shtëpitë si i kishin këta. Pale shtëpitë si i kishin. E me ndonë ndonjëherë Maria të shkosh tjetosh për shumë të djali atje në Amerikë? Jo, për gjithmo nuk kam qef. Nuk e qef? Jo. Se ke hapë nuk do kesh këto shoqet komëshie të? Nuk është kjo jetë që dhejmë ne atje punojnë shumë dhe pasaj këthejnë në shpit dalin, po të shtunë të djelë dalin. Po punojnë shumë gjatë gjithë javës, do të thuash.
Gjatë javës janë të zënë me punë. E ti çdo bëja atje? Ja do bëja të xhiron. Ë, ja do gatuaja. Delje unë me nuse, ndenje, nuse jam gjithëdisë në zhvën. Sa vjen djalin nga puna dhe neve delin. Dilni, domethënë ti shef ke bër, nuk kanë kohë atje. Ja. Hajde vazhdo pak me byrekun. Me byrekun. Se Baria paska histori shumë të bukur edhe. Ky qumshë nuk na duhet më qumshë, ha? Talëm këtë momentin, që të lirojmë pak hapësirën. Atjelim qik vajtë anë këtë. Okej, vazhdojmë. Tani, shtruam pjesën e partë petave. Shtruam pjesën e partë petave. Vezët që i rahë me qumshin. Dhe duhet i hedhim dhe i dyrë, nuk është e a hedhim në fillim dhe në fundë, duhet gjatë gjithë kohësë. Jo, ja e pun në peta, se e marin më mirë këshu këta. Edhe zbutat më kolaj. Më zbej pak pis këtu, po unë këshu i njom këta që të zbutat. Pis do bështi, se kur gatua njeri ju, normal që do bëj pis, ja. Do të njom dhe dorën, që do të bëjmë të mirë për ata që ha. Pa tjetër. Do të asfidojmë vjolëcën, kush do fitoj barjet, ja po vjolëca? Si me ndonë? Po njëra. Jo, njëra që do fitoj pa tjetër, se ato double penin nuk e ndaj të do të përgjo, ose dëgjo, e disa bëni ju, kushdo që ta fitoj, ju kom shie jene. I duhet njërës, e me njëra, mbaro pun, kja jetë tjetërës. Shumë bukur, ashtu e bërë. Se me të vërtet është fantastike, unë do të kaloj dhe njërë këtej, për ta parë edhe mishtan, është, ja, kjo double pen, është fantastike, disa i mirë që është. Do të pjekësh, i pjekë. Do të zihesh, i zihen. Do të skuqësh. Do pasaj t'i përzihesh. E këthe nga krau tjetër. Është një mrekulli, kështu që... Vërtet e falenderojnë BCTV që anvisave tonë asot ka dhënë shansin. E kam shansë e ndjikim këto reklamat që japin. Janë kaq të mira dhe na e bën jetën kaq të lehtë. Kështu që kushdo që ta fitoj, sa mirë që keni kom shie dhe nuk keni thjesht shoqe që lini takimin për shembull te Skënderbeu. Dhe nuk i ndroni dot të pikanët. Jo. Kështu që dalim neve, dalim. Mund t'ju vi në dorë secilës edhe mund të mbaroj punë secila. I hedhim djathin apo jo? Po djathin. Bari, mund ta kthej nga kënd tjetër që t'ta lotë. Pak më mirë. Se je pak shi djathi. Se jo të gjitha bëjmë me djath, në fakt, bëre po me qumësh. Po një pak shi të kripush. E pra, duhet, domethënë ti gjithmonë kështu e gatuan. Kështu e gatuaj. E bën shpesh gjatë javës breku me qumësh? Jo shpesh se nuk mi hanë shumë brumrat. O, sa mirë, dhe më thëmë. Ka në qurdor nga brumrat. Po ti veti, ke qep brumrat? Bej lakror me qepi me domate, bej shumë. O, sa mirë. Me qepi me domate. Do vishë të nga gatuash në dojnë dita të lakrore. Me qepi me domate. Me qepi me domate. Kështu që po mi edhe i brumësh tani. Po nga që është pak me letë. Unë i bëjtë ola fare. A, i bën ato petët e hola. I bëj vetë petët. Pra më te për ka atë gjellën, hargjën, më te për gjellën, se sa. Ah, duma ta fëmijët e një për të mbesat e tu, që ti i bën gjatë gjithë kohës gjërat të mjera. Mami, ke punuar këtu në Tiranë, apo në Ersek? Në maternitetin u më një mbretëreshja Geraldin të treni. Atje ke punuar, gjithë jetës atje ke punuar? O, atje kam punuar, dhe në maternitet në Ersek kur kam qenë, pa se kur edhe këtu punovat. Kushe di sa mama të shojnë të anje, ndosha ka nostalgji, kujtoj momenti kur ti i ke ndimuar. U, më thonë këshu, bërje, unë e shikoj dhe mbetëm, shtangim. Se nuk imban mund të gjithë, shumë të drejnë. Po kam lindur djalën me ty, po si maj do të mend të gjithë, kam lindur djalën me ty. Po fakti që të flasë në barije do të që të duar shumë. Për të njohur të mbaj mend, po emrin të arova, se ma nga që më vjen turp që se mbaj mend edhe i them emrin të arova, se për njohur të njohur. Që tani mere një vesh, baria ka kaluar kaj shumë fëmi të përsa lindur në përduar dhe ka ndimuar kaj shumë amasa, është të pa mundur të mbaj mend të gjithë, me gjitha të fakti që të flasin edhe kur ti nuk i njetë, dhe thot që kam gjersuar punën tënde. Nërse ka punë, në këtu në Tiran kam punua dhe të abortarit, e reparti abortarit, dhe kam ndimuar shumë dhe aty. Vinë nga ti gjitha moshat. E ke pas dashur këtë profesion, Maria? Shumë e kam dashuruar sa e mora profesionin, shumë. E pra, nuk ose u gjithë dhe rastësishe dhe duhet a bëjë si punë të merja të rogë. E punonje me qef që kur ishe gocë e vogële, re, 18 vjeç në dollim në punë. Se nga klasë 8 shkuam në shkollë të mesme mjekësore dhe dollim në punë shpetë shpetë ne. Dhe gjithë, ti thua shpetë shpetë, po mirë ka që në atërë, merja profesion një gjithë dhe punë me një. Në kohën tonëve i kishim bursat pa lek. Kush dondet, mësondet e ishte i zoti? Kush dondet, mësondet e ishte të parë. Edhe vëndin e punës e kishte gati, kështu që? Unë obstetrik ginekologi dhe profesion, i kam zirë vjetat. Të gjitha, a? Ajë për mirë, kjo të regoj që vërtet e ke dashë shumë të profesion. Nuk e ke bërë tjesht për të marrë të rogën në fund të muajt. I hedhim prapë gjalpin dhe vajnë e ullirit, të cilat i kemi bashkuar, gjalpi për t'i dhënë shien dhe atë aromën për cilën ka nevoj breku me qumësh dhe vajnë për t'i zbutur. Dhe shi shëndecim dhe zbut. Po, pra vajnë ullirit që edhe i zbut. Shumë mirë. Ja, shikoj e se ti pas keme me rakë të pjesën që ti bësh sa më të holla.
Nuk na shkon humbur nëse na mbetet pak se është masa që unë e bëj me një pakë gjysmë. Ska gjë, ne do ta bëjmë aq sa ç'na pranon. Nuk shkon humbur kjo se këtë e përdorim në pasariku. Kështu që prap me vezë. Na duhet. Se unë jam edhe pak nikoqire, më thot goca, mami si e kështu thot ti. E po unë nuk çon dëm asgjë. Nuk le të shpërdorohet asnjë gjë. Mirë e bën në fund të fundit kur ke mundësi ta bësh. Se çdo gjë blihet me lekët. Po, ashtu është. Dhe blihet me goxha lek në ditët e sotme. Ë? Goxha lek. Megjithatë, besoj që ti sot ke mundësi të gatuash shumë veshmëri, sa ka shumë gjëra. Me këto gatimet moderne, si e për shembull, ke mësuar ndonjë gjë nga kuzhina italiane? Bëj peshkun, bëj këto makaronat me karkaleca. I bën, ë? Po, mi bën djali madh shumë i gatuan dhe kam mësuar nga djali. Sa mirë. Domethënë, ka ditë baria që ti e ke këtë luksin të ulesh edhe të gatuajnë të tjerët ti. Oh, sa mirë. Sa mirë është ashtu. Se të lodhesh vetë gjatë gjithë kohës ka nevojë njeriu ndonjëherë të shijoj gati vet. I hedhim sërish djath. Pra, shtropet e hidhi djath. E, dy, si dy zemra i themi neve kështu duhet në mes. Njëherë. Shumë mirë. Edhe byreku bëhet me pak më tepër kri, merr pak më tepër shije dhe shoh që nuk i hedh pak djath, po i hedh goxha djath. Kaq do të hedhim mbi sa? Kaq. Edhe një kemi edhe pak farë. Vajnë ulirin patjetër. T'ja hedhim sipër, ë? Ja prit. Do vëmë edhe ato dy pentat e tjera me të janë se mos mbetet. Tha nuk do të çojmë asgjë dëm. Duhet më edhe pak? T'ja hedhim të gjitha apo duhet i hedhim edhe sipër? Do të hedhim edhe sipër. Okej, ja. Boll një herë, bo. Ja, dhe pak na ka mbetur. Fiksa pas kemi llogaritur edhe gjalpin me vaj. Për t'i hedhur edhe pjesën tjetër sipër. Shumë mirë. Ja, kështu me mua bet, gatuaj dhe nuk merret vesh. Vetëm po shes. Që ke ardhur gati në fund. Sidomos ku mua beti është i ëmbël. Dhe të shijon. Mirë, dhe juve jeni shumë të mira. Faleminderit shumë. Ti je si një çokoladë e ëmbël. U faleminderit moj Maria. Ti je shumë të bukur. Ma zbukurove ditën tani. Goca në përgjithësi janë të mirave. Ka lezete, edhe janë ndrinëve të tim kudo që të jetë. Megjithatë ti Zotit të ka bekuar edhe me djem dhe me vajza dhe me nipër dhe me mbesa. Tani nga fëmijët kë ke pikë të dobët? Më duket ato të voglin në Amerikë. I dua të tre shumë po. Më patjetër të tre se. Të voglin e kanë pikë të dobët. E shoh pra që ke. Dhe kur e puthi them të keqen mami, ti je burr me fëmijë, po për mua mbetesh i vogël. I vogël gjithë jetës. Kështu që djali do jetë duke na parë, do na shoh patjetër, ne e përshëndesim fort edhe Elianën dhe Nusën. Merreni edhe Nusën Majolën. Edhe Nusën patjetër. Merreni mamin më shpejt në Kaliforni se pas ka shijuar kaq shumë atë Kalifornia. Njëherë vetëm ke qenë Maria? E njëherë kam vajtur. Njëherë. Po do ketë herë të dytë, sa mos ketë. Do ketë të dytë. Do të marrin ato, do të çojmë pastaj po, në Miami, edhe në vende të tjera tash në Amerikë. Ne kanë qenë në San Diego në Kaliforni që jetojnë. Po, Ila Hollywoodi ishte një yll. Do aty kanë bërë mendja. Po dhe shtëpitë e atyre aktorëve, po si ishin o Zot, sa të bukura. Mos pa thua, shkohet në një nga të shtëpit, pe nga gardi, mos të shihet në njërën? Pa le ku në gjizdiste, djali në gjdo vend, pa le drejt të kuranim, në për lokale, këshu, të menje që fa do loj gjëje, pa? Edhe pak paguenje. Ishte lirë, jo, ishte kështu për shembull që të marrësh nga çdo gjë, po. Edhe kaq është kuota për shembull. A do të thonë me këto dollar ose me kaq lekë ti merr pak nga të gjitha. Nga të gjitha. Dhe pas ke ngrën, pas ke shijuar, ë? Po vi pas pe, vetëm aty, do të thonë dhe hyje ti shkele, po në gard nuk të doli asnjë personazh VIP, të kisha bërë ndonjë foto, po do të shkosh herë tjetër. Ke në një vënd tjetër të Amerikës që e ke me qef që e ke planifikuar kur të shkosh herës tjetër? Në New York kam nipin, kam plot. Dhe më thë në Amerikë pas të kudoj që të shkosh? Në Australi kam nipat e burit që i kam shumë të mirë, i dua shumë dhe i përshëndes se i kam tre yje. Kështu që? I kam shumë të mirë. Kështu që baria që nga një nga ato mamat dhe gjyshet me fat që mund të bredhe dhe botën se paska kudoj që të shkoj njërë se ta shëtisit. Në Gjermani kam, në Greqi kam, në Amerikë. Ti qënë keme fatë me barije, nuk mërzitesh duke që ndruar këtu në Shqipëri. Kemi përfunduar, apo jo? Po, po, kemi përfunduar tani, jemi dhe një qikë shu dhe pak. Do t'jemi pak këtë vajnë që ka mundu të fundit? Këtë pak që në mbetet, edhe mund të spërkatim pak që të zbutet, nëse në bëhet i thatë. Shumë mirë. Ndryshe, pasaj, kalojmë këte. Do t'a hedhim dhe këtë gjalpin, besoj që ka mundu të hedhim gjalpin, po, po. Kreti edhe në qikë vajulliri tjetër mbi të. Pa tjetër, ja ta heqim këtë që kemi këtu të shkrirë. Dhe ta apu vajullirë që të hedhë sa të duash. Urdro.
birim, sa shumë, sa barabisëm, sa hapate. Hidhi, sa ta mendosh ti të arsyeshme. Sopën e kemi ndezë, sa du të alonë përpjekje? Afërsisht apo ta shohim me 150 gradë zakonisht e don 150 gradë patjetër gjysmore varet po na u kush 90 mbi të. Okej. Ja i hodhëm dhe vajin e ullirit. E vendosim këtu. Tani një sekond se unë ja fshij dhe pa ka. Shumë mirë. Ja fshijm sepse vetë bëreku me qumësht nuk gatuhet pa u bërë pis, sepse ka shumë harxhe që duhet i hedhim njëri pas tjetrit. Dhe ja, ku e kemi gati për ta vendosur në pjekje. Ma jep mua të ndihmojnë në pjekje. Tani unë të pastroj çik stok këtu. Ja. E lëm këtu. Varje të lumshin duart, kështu duke e parë. Faleminderit. Duke e parë me sy. Faleminderit. Duke ti mrekullueshëm, por do ta provojmë në fund se do ti provojmë të gjitha gatimet që të vendosin pastaj ku do të shkojë double penny për ditën e sotme. Por teksa byreku piqet, unë dhe Maria do të bëjmë pak pushim, sepse është rradha për të ardhur Flori me zonjën Vjolca dhe për të gatuar të tjera receta që janë shumë, shumë të mira dhe që i prezantuam që në fillim. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi.